Ua, kjo është bërë që sharake, o Luiz. Më vjen qudi sepse ne kishim kohën e duhur brënda shpis 24 orë për të debatuar me njëri tjetrin. Nuk dua të bëhem pjesë e gjyqit popullor që i bëni çiftit. Ne nga rënë tona kemi një shprehje që çifti i ri sapo martuar ka nevojë të ketë kohën e vet dhe nuk më pëlqen këtë lloj agresionesh ndaj të dyve. Se e duan njëri tjetrin, se nuk e duan, unë nuk u futem dot në lëkurë. Kjarën Bile isha i pari që urova kohën që erdi nga bashkia këtu dhe më çuditën asnjë nga banorët e tjerë. Oblet, më fal. Tani ky është ky është Big Brother i mbrapa. Do të marrin ne. Ajo që më shqetëson është agresiviteti i lojtarëve kur ndërkohë brenda shtëpisë ishin ushtarë të Luizit. Pra unë jam personi që jam gjirur për pavarësinë e këtyre. Po ti çishe ti? Më fal, ata mbarojnë. Po ti çishe ti? Më fal, ata mbarojnë. Po ti çishe? Jo, sinqerisht, po ti çaj isha me sinqeritet. Çaj ishe ti? Se un kam të takrin të pyes, se un kam qenë ku ushtari askund. Po ti çaj ishe? Si mund të flasësh ti për gjarmë ti dhe kja ushtari i Galushnja? Ti si ishe ushtari i Luizit? Të lutem, mund ta mbaroj. Të lutem. Po ti pra që jure si tigër, të lutem. Luani, Luanesha, unë dua të jem tigri, the ti, sepse dua të shkoj në finale. Dhe dole si lepurush, kur unë të vura në zarf kush, me Kjarën dhe me Luizin. Unë e shkreta thash, se doli ky. Nuk e di sa jap ke qenë studente teatre. Kur dola jashtë, pash histerin që bëj për Luizin, atëherë kuptova unë pse ti dole jashtë. Dhe dole si lepurush. Kur dikush mban një ligjërim. Ti dole si lepurush. Përveç asaj, hyre prapë herën e dytë. Drejtoi me pyetje dhe me replika. Prapë për ushtarin Luizit. Prapë prapë nuk ja dole dot. Mbaroj, e kam 120 sekonda. Përveç kësaj, 120 sekonda dhe të përgjigjem. Ti ke shpifur. Unë kam qenë në shtëpi kur të shikoja her pas here dhe ti je një shpifës. Arbri, ti je një lepurush dhe ti je një shpifës. Arbi e përmendi rastin e një video kur ti që bën sikur prishe për famën. Ta them mos kaloni, mos dua ta lëmë mos kaloni në përfendime se s'ka nevojë. Mbaroi pyetja sa në kush këtu për të sqaruar në komentuar. Por si ti thash në lepurush ti ke ndonjë dy javë në shtëpi lepurush dhe ke ikur. Si merr mikrofonin? Ikore nga studio. La, javën e... Olta, dëgjo, për të ofenduar, për të shpifur, dhe për të qenë ma agresiv, dëgjo, unë të japë ty leksionet të mira, dhe ti mund të dalësh dhe nga kjo studio. Po stani, që me mikrofonin e dua, mua nuk më pëlqen kjo. Po tregojme edukat se të e një femër në mosh, si që ke nga shpia, që u i nga studio. Kujdes me fjallorin, se nuk jeme... Nuk je përballë Luizit, je përballë Bledit, të lutem, tregoj respekt. Sepse ti e dëgjoj se pastaj do na vish me motrën. Po mirë, si do bësh ti gërti? Do vish me motrën pastaj. Si do marrësh motrën të bëj avokat ti? Të lutem, ti merr njerëz. Ti kur e hyre në shtëpi ti, gjëja parë që bëre, ata kohën dhe mua, se po flas me çiftin. Dhe ti, ti ishe ajo. Ti ishe ajo ushtarja e bindur brenda shtëpisë. Ti nuk u përballe me asnjë burrë në atë shtëpi. Dhe komunikoni dhe me sy të denominonit dhe mbas 133 ditë. Ti nuk e ke bërë agresive. Të komunikosh me sy. Këto broçkulla nuk t'i ha njerë as në Sevilje. Që ti dole si lepurush nga shtëpia. Kjo është vërtet. Kjo është broçkullë, kjo është fakt. As në Kashar. Ta kam thënë brenda po ta them, diletantizmi yt vazhdon të degradoj. Ti nuk shkëlqeve në art, ti nuk shkëlqeve brenda shtëpisë. Dëgjoj ca këshilla nga ca njerëz më të rafinuar se ty. Mbaj shënim dhe zbatoj. Kaq, kaq. Sepse jam i pari banor që të erët tash brënda. E din këta që ti e bërë fanshme me pjesën e profesor Timo Flokos. Që kam pasur rol kryesor. Ne të dy flisim për filmat e Almadovarit, ti ndërko bëjë 24 orë intriga. Pra, unë të ngrita nivel në debatit. Ti e, unë të mora, unë të mora nga lumi, të futat e dushi, të futat e dushi, të lava të pastrova, dhe të nëzora para publikut me ato pak vlera që ke. Tani më lërë të dëgjoj. Pra, qiftin, nuk po bëj avokatin e qiftin, sa ideal është ma orator se ty. Por, lëre një këtë qiftin, mos i fuzin lëkur që unë të besoj, e ke nuse fiktive. Po, ta pyres pak, Luiz, e se si ndihet tani që ka dal, Luiz, kur ka, si që shikon, në këtë studio, edhe jashtë një mos besim karshi Kjarës në lidhje me ndjenjat që ajo ushqen ndaj teje. Çfarë mendon për të gjithë këta njerëz të cilët e akuzojnë vazhdimisht se ajo nuk është e vërtetë?